shqiptar, hynte në shekullin e 20 i ngarkuar me një detyrë historike të rëndë e përfundimtare. Duhej t'i jepte fund robërisë shekullore dhe të formonte shtetin e vet të pambarur. Kryengritjet e mëdha të pambarësisë në vitet 1910, 11, 12 e tronditën dhe e dobësuan mjaft forcën ushtarake të Perandorisë Osmane. Duke përfituar nga kjo, shtetet fqinj nisën luftën ballkanike. Ushtritë e tyre nuk u mjaftuan me çlirimin e tokave të veta, por vazhduan mësymjen për aneksimin e tokave shqiptare. Në këto çaste të vështira për fatet e Adheut, Komiteti i Shpëtimit Kombëtar vendosi të mblidheshin në kuvend përfaqësuesit e gjithë krahinave të Shqipërisë. Politikani i shquar Ismail Qemali u ngarkua të bënte përpjekjet e duhura diplomatike në përkryqje qytetet e Evropës së Shkurdhur. Vrap të zotijani. Çështja e Shqipërisë është e siguruar. Merrni të gjitha masat për delegatët e krahinave. Nisën për Durrës, Ismail Qemali. Ti duhesh doravitur, more djalë. Këtu ka telegrame për të gjitha krahinat e Shqipërisë. Të jepen me njëherë. Se zdranë, zëtë jam. Dhe të gjokë tu. Ke në dorë lajmin për nisjen e delegatëve? Pa që këmë në mbarë, more birë. Dhe të preshe. Ti, zëti Selman, mblidh njerëzit armatosit. Sigur, dhe. Ti, zëti Dhima, nisu për Hima. Sigur, dhe. Sami e fendi. Edhe ti. Haldupi po të ndjek? Më fali, po kam lajme shumë të mira. Më ndesi Ismail Qemali po mbrin në Durrës. Vërtet? Gjithë vërazien kështu urrinin mbyllur. Nuk do të rrim mbyllur, jo. Ja, edhe ne do të qëndisim flamurin për ditën e shënuar. Se vjeni sa te. Po e më vreu rrugën i fotografim zgjati këto. Meri tha se po të vinë serbët puna parë që do të bajnë do të djegin këto fotografi. E ju mund i runi ma mirë, kështu më tha. Si e sa li drenisa? Po që me neri. A jeni burra? Po këto janë lufta tonë, burra. Po, bashkja ta. He, me nëzi do këtë i drisë se feri. Ku është, bërë? Qëtë, bërë? Qëka i duen resmet i drisë se ferit? Turqit e njojnë dhe pa to. Po e kanë pa mirë me i dan të luftës.
Këto i duon historisa, liderenica. Sidomos tash që do të formojmë shtetin tonë. Atëherë, vëllazën, të mos mbasim kohë. Ora e Shqipnisë po bie. Në Komitetin e Shpëtimit Kombëtar ishim marrë vesh bashku të zgjidhnim qytetin më të përshtatshëm për ngritjen e flamurit. Tash që veriu i Shqipnisë rrezikohet nga ushtrit serbe malezeze, duhet që ky qytet jetë sa më lart dynë. Ismail Qemalin na porosit nisin delegatët për Ndurrës. A jeni në mendje me të? Ja shtu të bërë. Mendojmë që të tërgojmë në emërën e tanë krahinave të Kosovës, isa bëlletinin me trimat e vetë. Ata do t'jenë edhe në mbrojtjen e shtetit të ri shqiptarë. Kurse na do të qëndërim këtu, për me i dalë zotë vendit e për me pengue ushtrit serbe. A ke gja me thani, Sabik? Shka me thani, o Hasan Prishtina? As gja ku jemi i tanë bive të mi nuk mundet me shpërbly në derin e madhë që pëmbani në këtë lidhje të dytë Prizrenit. Ju falim nërës juve e tanë Kosovës. Rof Shqipnia. Së në mbetë gjithë jetër vese të dalim e të apresim e t'i puthim dorën hasmit të perandorisë. Mos duhet të urdhërojmë divizionin që kemi mbërthyer në Çadere për të siguruar qetësinë vlojatit. Mos u nxitoni, general. Në radhë të parë duhen njohur mirë qëllimet e tij. Sa herë që ka zbritur në Shqipëri, ai kurrë nuk ka ardhur për të mirën e perandorisë. Sa klam, pasha. Për tashtinë nuk e urdhërojmë dot. Edhe konflikti me shqiptarët na mungon. Nuk jemi në gjendje të bëjmë dot zap një krushtar na utësh. Do të ishte mirë që gjatë gjithë këtyre viteve të kishim mundur ta zbutnim këtë milet. Duke i mohuar gjithçka ne me duart tona kemi shtyr në kryengritje të vazhdueshme të cilat në fund fundit e raskapitën perandorinë. Mbretëritë e Ballkanit këtë prisnin dhe na kërcyen mbi shpinë. Ne jemi të mundur, general. Të paktën të hakmeremi. Mjafton vetëm një fjale juja, më të Sarif Bey, edhe unë do të bëj një masakër të tillë që të drillet edhe foshë janë djep. Një hakmarrje më shumë nuk është një fitore më shumë, general. Gospod Jakovi ka urdhëruar. Le të hy. Oh, sa mirë që u gjeta bashkë, zoti më të Sarif. Më duket se kam ardhur tamam në kohë. S'po ju kuptoj, gospod Efendi. Nga deti po vjen armiku i perandorisë suaj. Në këtë rast, shikimi ynë bashkohet në një pikë. Kur dra ulni hirsi. Nuk është koha të qëndrojmë unjur, Nuri Bey. Rrugës kur po vija, më kujtua një bisedë që pata me konsullin e Rusisë në Verë, në manastir. Për çështjen e Shqipërisë, më tha, ne duhet merremi vesh me portën e lartë. Pambarësisht nga kontradiktat që kemi. Tani e kuptoj se ky nuk ishte një mendim thjesht personal, por një detyrë që na shtron përpara historia. Mos e nisa keq bisedën, zoti Mytes Arif? Ju jeni bariu i popullit i Rësi. Bindin e dhe të mos i shkoj pas Ismail Bey Qemalit. Vetëm fjala është e pafuqishme, zoti Mytes Arif. Duhet edhe forca. Le të përpiqemi të dyja palët, dhe atëherë lonjati nderuar do kthehet duar bosh.
ti se erdhët, Ismail Bey. Mirë se djeta, Dëmir Arvana. Zotërit, Luigi Gurakuqi. Mirë se erdhët. Panderitole. Gëzohem. Shpend Dragovia. Mirë se erdhët. Lym Kep. Mirë se erdhët. Urdhroni. Jam Nuri Efendiu, zëvendësi mytesarifit ton, që kanë dejnë të presh shkelqesin tuaj në zyrën e ti. Zoti mytesarif, i paska marrë të gjitha masat për të mbërë në derimit e rastit. E kemi për detyrë të sigurojmë personin tuaj shkelqesi. Irusia e ti dhe Spot Jakovi më dërgoj me ftesë për shkelqesin tuaj. Ju faleminderit, zotërin, po sonë të konakun e kam tek Demir Arbana. Ju kërkoj ndjes, deti ishte i lodhshëm, rruga shumë e gjatë. Këto i vejmë në përdasma Ismail Bey. Po sot që në prune lirin, ka dasëm gjithë Shqipnia. Të faleminderit, o birë. Po si ka thënë Skënderbeu, lirin nuk ju asolla unë. Atë e gjeta në mes tuaj. Urdhnoni, pa që kamën e maro aty yn. Pas të ullën e mbar, Shqipria jon. Hajt. Telegramin tonë e prapër me të gjithë Shqipërin, Ismail Bey. Gjirokastra do t'i një sot delegatët. Kuse i marën, e ka zënë Greku dhe nuk i le delegat të vinë. Shkodra e rrethuar, ngarkon zotin Luigi Gurakuqi ta përfaqësoj në kuvend. Urime, birim. Edhe Korçën kërkon të azer Greku. I bëm telegram po përgjigje s'ke marë akoma. Ndësa serbët po i afrojnë Durrësit. Ta shtova lodhin dhe ta prisha gëzimin Ismail Bey. Jo, Demir vllar. Ne u kthyem vatan me mendjet mbledhur. Në Bukuresht ne mendonim akoma për autonominë e Shqipërisë. Po kur në Vjenë morën vesh se diplomatët e fuqive të mëdha, fatin i më mëdheu ton e hodhen pazar dhe ushtrit e balkanikve po coptojnë trojet tona, kuptuam se erdhi qasti vendimtar. O më vetësie plot sot, o Shqipërin e humbë. Urdhënoni, zotni. Mytesarifi Durrës dhe komandant Sadri Pasha duan të piqen me Ismail Bey Kemalin. Shkëlqesia e tij nuk ka dieni për ardhin tuaj. Prisni ta lemëroj. Ne nuk kemi kohë të tepërt, zotëri. Irësia e tij dhe Spot Jakovi dëshiron të takohet me shkëlqesin e tij Ismail Bey Vlorën. Mirë mbrëma. Aki. Ti do të shoqërosh Ismail Beyun? Po. Sa lira të dhanë për kapar? Tu kishe kërkuar parat në dorë që në filim, se punë me rezik të kanë saktuar. Ta shpijen kokën me tepsi në Stambol, si kokën e Alipasht e Pelenës. E di që këti? Po hishë prej këtu se përbes bëjnë e ata. Hajrësës! Që pa të mori bekuar, po unë të fola si vla? E më kujton krytë Alipashtës, fole. Ullun i zotërin. Urdhëron e flisni. Kemi dëgjuar shkëlqesi që kote fundit keni bërë shumë udhtime në për Evropë. Në Athinë, në Bukuresht, në Londër, në Vjenë, në Budapest, në Triesht. Duhet jeni lodhur së tepërmi. Jemi lodhur ca vërtet, po kthehemi të gëzuar se punët e Shqipërisë i kemi vënë në vijë. Na erdhi keq shkëlqesi që vapori austriak ju laq larg nga bregu.
Udhëtimi me varg për moshën tuaj. Gëzohem shumë, mitë Sarif Bey, që pas keni ndjekur udhëtimin ton hap pas hapi. Kjo më letë shpresoj se jeni ndjenit qëllimeve tona. E vetë, efendim. Prandaj së më takon mua t'i kujtoj një diplomatit shquar si shkilqësia juaj, që e keqja Shqipëris nuk i vjen nga Turqia. Pastaj 500 vjetë vlazërim nuk bëhen do t'hasha në një ditë. Janë 500 vjetë hasha, zëtëri. Ashtu? Kam frikë se gaboni, zëtëri, që nuk ju njo. Është zoti Gurakuqi, ishtë teritori normale së Elbasanit. A, po, zoti Gurakuqi, më kujtohet si jo. Atëhere porta e lartë dhe apëlqimin për hapjen e shkollës suaj. A e shihni pra zoti Gurakuqi që ne nuk kemi qenë ai dorë shtrënguar me shqiptartë. Historia flet ndryshe. Të mos shkojmë më largë. Por le të kujtojmë motet e lidhjes së Prizrenit, kur ju nuk pranuat kërkesën e saj për autonominë e Shqipërisë. Sa më keq bile. Ju prishët dhe coptuat trojet tona. Le të vim të hutë të kryengritjet tona të fundit, kur ju dërguam memorandumin e kuq të Gërçës dhe atë të Sinjës. Ju as dënjuat të përgjigjeshit. Ne s'mund të rregullonim Shqipërinë duke prishur perandorinë. Kam përshtypjen se ju bëni, sikur nuk e kuptoni, që dhënia autonomisë sonë do të kishte qenë më mirë edhe për vetë Turqinë. Nejse, nejse, që bë nuk që bëhet do të. Ne kemi ardhur si miqë, dhe si miqë duam të mbetemi. Kjo varet nga qëndrimi juaj ndaj Shqipërisë. Fati i Shqipërisë është i lidhur përjetësisht me atë të Turqisë. Ne jemi si vlezrit si amez, kurse muret njeri të shtin tjetëri. Lere një rahat të smurin atje, në Bosfor. Zotërin, ne nuk i fshejmë qëllimet tona. Ne zbëritëm në Durrës që të ngrejmë flamurin kombëtar e të shpallim më vetësinë e Shqipërisë. Jo, këfendem. Ne kërkojmë që ju të mos ta bëni këtë. Kemi udhëzime të prera. Ndryshe, divizioni ynë nuk do të bëjë se herë. Kjo si pas jush do të thotë të mbetemi miqë. Ne nuk duam gjakë derdhje. A herë mos na pengoni në realizimin e detyrës sonë të shenjtë. Populli është i papërgatitur, Ismail Bey. Nuk do të kuptoj. Të krishterët asë që dëshirojnë një gjithë tilë. Të krishterët e Shqipëris janë për Shqipërin qirje fotakis. Në qovë se ju kujtojt ishin të krishterët korqarë që vranë dhe spot fotin, se desht nga përçante. Ne nuk po flasim për vrasit dhe kusartë. Unë jam një nga ta hirësi. Kam qenë në qetën e Qershistopullit. Flamurin ndurës nuk do të ngrihet. Kjo është e prerë dhe ne këtu nuk do të bëjmë asë një lëshim. A here nuk kemi që bisedojmë tjetër. Ju jeni të prerë. Për ne imi të vendosën në rrugën tonë. Popullin shqiptarë, sa dripash, nuk e kërsnon do të një divizion i shpartaluar. Me gjitha te ju falenderoj që erdhët tu e nënderuat, duke në kujtuar se jeni gjallë, e se keni mbetur po ata që keni qenë këtu e 500 vjetë. Natën e mirë. Mos kujtoni se do të mund të na shkullni me një të ngritur të flamurit, Ismail Bey. Pas do të na kini tër jetën. Qëndroni disa ditë në Durrës, shkëlqesi. Kam besim se do të vim më mbar. Konsulli grek më tha se në Athinë nuk e kanë harruar vizitën tuaj. As bisedimet me mbretin Jorgo. I thoni ati konsullit tuaj se ushtrit e Jorgos kanë zënë Himanën e po i afrojnë Korçës. Ne kërkojmë
që ato të largohen me njën nga tokat tona. Se i lirojmë e improjmë vetë. Ismail Bey, pa vështroni më me gjak të si gjendje në Shqipërisë. Vëndi është i pushtuar. Serbia do ku firin në Shkumbin, Mali Zimba në Shkodën të rrethuar. Ju, as ushtri keni, as shteti nuk e keni formuar. Ndaj, për kraja e mbretit Jorgo është i vetmi shpëtim. Duke e kërkuar kufirin deri në Vjos. Ky është shpëtimi që i ofrohet Shqipërisë, hirsi? Unë nuk jam politikan, unë jam njeri i perëndis. Por, ka gjë e kuptoj. Kundër të gjithëve nuk dilet. Nuk jemi kundër të gjithëve. Ne duam paqë me fqinjit. Ashtu qoftë. Por, politikanët e zgjuar nuk ngutem. Për para dytëqijave zgjedhin atë më të voglën. Ne nuk do pranojmë asnjë të keqe për vendin tonë. As të madhe, as të voglë. Askush nuk ka të drejtë të vendosë për fatin e Shqipërisë, veç popullit shqiptar. Këtë ta dim mirë gjithë. Ta që jeni njëri perëndis, shihni punë të kishës. Për tjerat vendi ka Zot. Natën e mirë, hirësi. Natën e mirë. Kod flesh e gjaja, se sëndi Ismail Kemali nuk ka për dalë ma. Jo, zotni, do të rri këtu. Atëherë futu më rënë të hashi qa buka, të shlodhësh. Më s'ki më rakë se jam sut flej për jashtë. Nuk jam kod tjera gji. Pse më shef? Nuk mund të lej vetëm karrocën. Po ti, po patëm i epikobure se gjithë të dreqen të verdhe të zi që i vinë këtu në mes natës e i prishin gjumin Ismail Kemalit, nuk silën rrotull për të mirë. Preka e. Dursak. Merroje me degë. Merë. Gjësofsh. Të rritë nera. E zëtë një ajote. Jakë një rrotull. Kur betli? Zënë si të dushë. Pëm që një zëmë. Në që unë jemen, po ne u arratisëm nga luftë. Disa shqiptarë të mirë më njohën me Ismail Kemalin, e që prej se koha nuk jam da. A i kje rogë të shpijës kënej? Po. Kur i ka prej këtu, kam lënë gru në ranë. Djali do t'jetë bojnja 12 vjeqë. E më thu mu që t'flej. Ti duhet flejsh. Se kur t'shkojsh nesë në shpijës, do kesh koha me vu gjumë në sy, hiqë. Qunit e mirë arbonës. Kisërdë. Jena delegat të Tiranës, skruise në Shijakut. Dumë takojmë Ismail Kemalin. Ja, po shkoj të lajmëroj. Një tjetër mik. Një tjetër. Si jeni? Mirë, si jeni. A jeni mirë? Një tjetër. Duhet nisi me një herë për në vlorë. Çdo ditë e humbur është në dëmin tonë. E armik tanë këtë duan. Që ne të vonohemi e ushtrit e tyre të pushtojnë tërë Shqipërinë. Demir vla, ti nuk do vishme ne në vlorë. Ismail Bey. E di është do më tuash. Por duash më shumë këtu, për të ngritur flamurin në Durrës, pasi ta kemi ngritur ne. Let bëhet, si e dojmë mirë Shqipërisë, Ismail Bey. Po të paktën, mirë me një nga djemët e mi tjetë në këmëntime. U tha, u bë. Në këtë arke kemi mbledhur ndihma që ka dhënë populli i Durrësit, i Tiranës, i Kavajës dhe i Krujës për qeverinë e re. Këtu brenda keni edhe një listë me emrat e njerëzve. Punë e mençur, Demir Arbana. Zotë Luiq, bashkoni dhe ato të markimtarëve dhe ju lutem merrni në dorëzim financën e qeverisë së parë të shqiptarëve. Shkërqesi, kanë arru delegatët dhe duen të akonë me ju. Në rrasë se jeni lodhur, t'ju themë për nesër? Jo, po vimi njera. Zoti Pandeli. Urdroni. Ju shkonin postë dhe lemroni qytetet për mbritin tonë.
Të gjithë delegatët të nisin urgjentisht, jo për këtu, për Vlorë. Njofto dhe i sa buletinin. Pak janë për një qeveri që ngrin nga e para, për sa pa iqë. Jo, janë shumë. Si? Shumë se i ka dhënë populli, zoti Demir. Fjala Shqipëri për na shpërdhon veshët. Duhet marr fund kjo nacion që ka rënë në ndjevet e tyre. Kosovën dorë të asmi të isë. E përshkojmë të sigurojmë tanë Shqipni në sali Drenica. E di, po të jemë tanë duhet marin hakë, po pulset semrë. Haku në më dhe të marim vlonë, asmi atë e kërkonë. Vënohemi. Lejmë roni për të mildi. Asem, Gjemil, ju kërkon isa. Nalë. Do të njëse një këtë qast. Ti për ndurës, e ti për mblonë. Nuk duhet vritën e rrugës. Do të takësh Ismail Bejo në dojë thurë si sa buletini nuk vënon, e të mos ma ketë më rahu. Ti mblonë do të takësh janë i mingë në dojë thurë shpo këto fjalë. Unë jam aty me ata, e zemër të bajraku. Jo vetëm unë, po e tanë Kosova. Ju prif të mara. Tjeta. Pas kanë marrë vesh në mritjen tonë para telegramëve. Telegrafa pa tele popullit i qonë haberet ma shpet mërë zëtë një lënë. Ismail Bey, si kur t'i jep një le lëmë kepit, le të shkoj për para në shpi se helbete njerës jemi. Unë harroa fare. Tire pak. Si urnën. Zotë një lëmë, Ismail Bejo ju kërkon. Urnën ishë këllqesi. Merë kalin e shpendit dhe nisu për para. Nuk më bëjnë kamët, Ismail Bejo. Shko. Mali i gryen gurin, jo më burin. I thuaj nusës të në bëjt e një bjurek të mirë. Shko. Dymbëdhjet vjetë. Vetëm shqiptarët njohin bërën nga të tila. Thank you.
Jam lënë kepi. Shqyr që na erdhe shnosh. Shqyr që na erdhe shnosh, o ljumë nona. Kutëm si njëri të shmetit. Mirë se erdhe, o lënë kepi. Ku burin të e mos monin atin gjo? Lene të shimogre, andarë ke morin dhe shma gjatë. Shqyr që të e lënë i shnosh, o ljumë plaka. Si ke qenë? Nga shpijat gjithë mirë, jo? Mirë. Nana në pëtë i që vjetë. E ka marrë vishë? Baba mirë. Djalit është bërë burë. Së një afare. Asu. Nisu ti i pari. Arove zakon. Lene tatën sot më shejton, pa hes nuk e gjaja, hes pra se dhe dëftej karrocën. E pëse si lështë në kalli më lamër, zëtë një dëmë, shko mrena se në i mira atu të gjithë këtu. Po shmallu me shpina, hërgjë. Shmallu i herë me gru në rëqyqë, se ke e vakt për avlinë e për gurtës e kakut. Turim, hajde ke gjyshi o birë. Shkoda. Nuk duhet. Po Evropi sot Ismail Bey. Po t'jemi të bashkuar e një mandje do t'na njo. Aha, se hatë pyka jo rospi, jo. Do t'a detyrojmë ne. Do t'a bëjmë vetë Shqipërinë. Si s'kën mërbehu motit. E bërë gjoftë. Ta gëzojmë dhe ta trashgojmë. Për të gëzuar, zoti Luigi. Gëzuar, zoti Luigi. Gëzuar, lëm. I the nuses për byrekun apo nuk i ke folur akoma? Si shumë nga dalë, po i luan duar. Shkollim foli. Që sot e tutje, do t'i lejmë adetet e vjetra. Duhet ecim për para, të qytetrojemi. Edhe këto. Po pse? Se ti e njeri Ismail Qemalit, mos e di jo nënën. Korçën dhe Gjirokastrën i pushtoj Greku. Kur kaluam Erzenin dhe gjuam se serbët zumë po Gradecin dhe po rrethojnë nga të dy krahët Elbasanin. Ne duhet nisim me një heroj, zoti shpisë. Ne kemi pritur 500 vjet Ismail Bey, së bëkem vjeti për i natë. Kiameti mund të bëhet edhe brenda një ore. Zoti Pandeli, urdhroni. Merë dy trima dhe nisu për Kavaj. Të lajmërojnë qytetet që rrezikojnë nga hasmi, ta ngrenë flamurin sa më parë. Që ushtritë huaja ta gjejnë Shqipërinë të bërë. Si urdhroni, zot. Përpiqju të marrësh vesh lajme për Akif Pash Elbasanin. Ne do na gjesh rrugës.
lëm. Ti rrëqmalu. Të presim lor. Do t'i kështë ti. Do këthejmë prapë. Sa të zemë lorë? Si të dushti im sot, si të urnoshti. Babë, merë dhe mu me Ismail Qemalin. Dhe të shifëm i shpetë. Së mund të ndihë Ismail Qemalin. Babë! Soni po dalun. Dikush na ka prerë rrugën zotni. Do të jenë hajduce, ata e kanë qejf zhurmën. Mle mu se ditë merren vesh me ta. Futo mrena durin. Si është puna shpend Dragobia? Ken ka këtu një bek, që i thot vetes shqiptar. E nuk do më na lënë të kalojmë. Kush është ai shqiptar që i ka zënë udhën Ismail Qemalit? E nuk guxon ta tregoj fytyrën. Un jam. Më thon Xhafer Bej Kadena. I kërkoj ndjesë Ismail Beut, por nuk duhet ndes sherr me turqit që të kem përgjegjësi nesër. Përmes shifrikut tim nuk do të kaloni. Ne po shkojmë për në Vlorë, Xhafer Bej. Ku jeton ti, në Shqipëri apo në Turqi? Shqipërinë në Turqinë kemi zotëri. E kishim, por nuk do ta kemi më. Këtë akoma nuk e di njerëj. Ne këtu njohim sultanin. Ai akoma është qeveri. Përderi sa ka ligjit dhe ushtrit e ti në të anë, ndaj këtheori. Por, zotni, e shef apo se shef që jemi, gjithë të burrat armatos. E sapi mund dalë shtrejt. Ismeqari bën mirë të shohë punën e ismeqarit. E, dreq, këti shnet të thush, plaqi duket. Ap rrugën, Xhafer Bej. E po nuk e hapa. Qfar, do shkej një pushtu në qiftikun tim? A i dini se një ordar për këndej është garnizoni turk, i cili ka marrë urdhër të arrestoj Ismail Bej Qemalin? Ja përse nuk dua unë të përzim në kësi punësh. A e di ti, more zotëri, përse për shkojmë në Vlorë? Kam dëgjuar. Ke dëgjuar me vesh, por jo me zëmër. Ndryshe nuk do të na prisje me pushk. A e kupton ti se çdo të kjo për ata që nuk na duan? Që shqiptarët po vriten me njëri tjetrin, dhe nuk janë në gjendje të ngrenin qeverit pambarur. Unë s'duhet të derdh gjak shqiptari, por kam urdhër të prerë nga Mytesarifi Durrësit që të mos kaloni në tokat e mia. Ndaj, ktheuni me të mirë. Atëherë po kaloj unë i pari, edhe ti e urdhër të qëllojnë. Zotë Luiq. Letë bëhe mund dëshmori pari Shqipëris pambarur. Por dija ma, ti do t'i e shtrattari pari saj. Karrocën! Në doni të qoni vërtet Ismail Qemalin në Vlorë, më shkoni nga rruga kryesore. Ma tanë shkumbinit ju presin trupat e vilajetit janinës. Hajde, hajde ortiq! Mezi ju arrita. Shtëra në sole. Delegatët e Peqinit erdhen me mua. Kavaja do të angresh sot flamurin. Grekët edhe sërbët po nguten shumë. Përveç kësaj,
Të gjitha hanet janë ndaluar të bujtin Ismail Qemalin dhe t'indrojnë kuajt. Ka një urdhër arrestimi për ju. A e tha një qafir, për nuk e besuam. Duhet të ndrojmë rrugët i bie ma nësë detit. Do të lodhemi ca më shumë, po... Lim, ca këto fshatare që do të aprinë. Sure, no. Këto janë gazetat që mundat të mbledh në kavaj. I këndoj më vonë. Evropa po fletë shumë për Shqipërinë. Nisë, oke. A beret mira, po të këshia kemi zëtë një litë. Do nërojmë rrugë, nuk do të jemë lushje. Hajtë! Mahabit qëndrimi i Francës. Si mund sillet ka qenë diferent ndaj lirisë një populli? Vëndi që ka hartuar kartën e të drejtave të miri. Në Bukuresht, ambasadori Anglis më dha shpresë që do të ndikojnë qeverinë e ti në favor Shqipërisë. Kurse tani Anglia me Rusinë pajtohen me kërkesën Serbisë për një dalje në Adriatik. E pan vetë në Vjenë, se si ambasadorët e fuqive të mëdha, mezi pranuan të dëgjojnë zërin e Shqipërisë. Do të dëgjojnë. Fatet e kombëve të vegjil dalin nga dyrë e tragedive të mëdha. Si atje. Vaje, ku shkon otri? Dino. Nikja se pas kanë do të thëllamë duket. Pas ka në gjakë posër kështu o biri në nënës. A ka kaluk nëjë? Ismail Qemali. Ismail vizë që thotë. Që shu shatët kështu? Nuse, shko shpejt të gjera u i pashtonës. Qemali shku në birin, një këtë marim të agosë. Qëpar? Shpirti në nësë, trimi në nësë ti. Aje, shpenë dragobia. Ma mirë mësë ishim pa. Qka baba ki e burë? A vraje nga pre, po nga kena konë bashkë i nga mështetik njëni tjetëri. Për ty është ma e vështirë se ti ke kanë larkë. Qamët janë për borët. Piskamat për gratë. Për kullën që atë them. Robë ti kanë prejnë masakrën e Gjilanit. Po djebëtë. Mosini Ismail Qemali. Kusht të ka gjekosër kështu otrim? Ki
ishin zan prit serbët Ismail Bek. Anët tona i kanë shkretue. Ne i pas ndodh gje e keqe i sajt, më mirë mos më thuaj se do të më qahet zemrë. Jo, Ismail Bek, jo. Isa të qënë të fala. Gjalla degun ka me kenë vlonë ditën e flamurit. Rof shobir, ma gjallorof e shpirt. Lëm, ti duhet kthesh. Do të qësh korrierin shpi. Pastaj do t'i dalësh për pare sa buletimin. Të tjera t'i di vetë, mos më ko. Si urdhëron, shkëlqesi. Do t'jesh në duar të sigur të otrin. Shkëni, do nisëm njëse, ne gati kem karotin. Hajë, dorim që do shkojmë shpi. Jo, do shkojmë vdo. A që prasë nuk ta ka njëri nga enty, nuk po shkojnë në dasëm. Po ja, u rrimi që shpendë. Ma lënë mullë. Tjetë në vend tëmë, e në vend djemë vetë mi. Përgjigjen për çunin me kokën tëmë. Do të shkruhen në i herën libër, zëtë një pandeli, gjithë pa ullësit që janë bëhe, po i bëhen këti populli. Po të shkruhen në i herën një libër i ti, Lodxaj, fletë të ti do të mbulonin gjithë Shqipërinë. Aj! Tu është për popujt. Një popull që fle des. Se do t'ju duhe, nuk do të rri këtu. Që është e fjallur birë, nuk të lëm vetë. Ma bëj halal Ismail Bek, po kësaj herë po t'a kësaj fjallur. Êshtë natë orë birë. Rotull ka njerës që nuk me e duham të mirën.
Më mirë le të humbas karroca, se të të humbim ty. Lere karrocën, o Kiraxhi, sa të bëj do të paguajmë. Mos e thuj këtë fjalë, zotni Paneli. Unë vërtet me karrocë ushqej kalamajt, po këtë punë nuk e bëj për shpërblim. Qysh të shtit ta marr lumi po më dhimbës. Po kjo s'është më karroca ime. Është karroca Ismail Qemalit që po shkon në Vlorë për lirinë e Mamdheut. Prandaj nuk e braktis që ta gjeje keqja. Të lash në mes të udhës o ati hyn. Mu fut një kosh në zemër se desha të qoj vetë deri në Vlorë. Mos, Gjeradi. Ti që tani je në Vlorë. Shpejt Ismail Bey, se natës nuk i dihet. Mos e kini me rakun tim. Natën e mirë, aty. Lushnja thot nuk dim gjë. Po, Feri që thot? Një minut të apysim. Nuk dim gjë. Mos e kanë zënë Osman. E ka që vend qarë lajë. Dhe në fjerë nuk dim gjë. Që di? Din ka vazhdo gjëshke shumë jë. Se së tëve që e mori lumi këtë punë. Kost, ku i ke telegramet? Kse rrada nuk kam telegramet, zot jam. Pyetëm fjenë dhe lushin pa të zdina që për Ismail Qemali. Thonë se... E kanë arrestuar. Kështu? Po, zot jam. Po ti e bësonë këta? Jo, zot jam. Ashtu, birë. Që të arrestojnë Ismail Qemalin, duhet të arrestojnë gjithë Shqiprin. Mendimet e zezë në i dërgojnë armisht e vatanit, që duhet të në e prishin gazin e kse dite. Te telegrafët i. Shenjat nuk janë të mira. Po si kur të nisim pisa njështë armatos për t'i darim për para Ismail Qemalit. Pa tjetër. Por në radhë parë duhet jemi gati për çdo të papritur këtu në Vlorë. Në të gjitha pikat kyçe duhet të mbajmë forcat armatosura. Garnizonin Osman nuk duhet ta lëmë të dalë nga gazermat. Shkëtia të qamete. Na mundon kjo tokin, djejnë më shumë borgjët që i kemi, më i plake. E po në pleqe me zina, lo djako. Ja, edhe zjarin e ndesmi, Ismail Bey. Ky është më i madhi. Se ky do të jetoj më gjatë Shqipëri. Takzoj, takzoj. Deri tani ka qëndruar si burat. E shikon që këtu nuk është fundi botës. Për mezi i Shqipërisë. Trimat e rregulluam në fshatarët e tjerë, baba. Edhe kafshat. Mirë, re, bir, mirë. Ullën shpend. A di këtu të ti shpendi? Tani u rehatuam të gjithë. Më rea do të ishit në manastirin e Ardenicës, apo në Saraj dhe Kasëmbe e Vrimës.
Po edhe ne këtu, me sa na munde, do t'u knaqim këtu. Këtu na ngrohet edhe trupi edhe shpirti. Faleminderit. Me që jenë nisur ta bësh të lirë Shqipërinë, bëre mirë që nderove një kasolle. Këtu duhet të vimë par liria, apo se kam drejtë. Shumë drejtë jush. Ja mirë se merët. Ta ngrem për të zonë në shpisë. Faleminderit. Zor jush. Suar për mirë jush. Zor zotë mirë. Për të mirë. Po pse me një kokë? Po a nuk është me këtë shqipojnë flamuri Skënderbeu të të ngrijet në Vlorë? Ja si është. Nuk se mëj! Urdro, baba. A na qep do të sonë të njësi kërë? Se më do të fa flamur në Vlorë? Si urdro, baba. Baba, ka urdrua mullaj madhi Beratit. Letu. Ka bodhë me safirë. Bujrë me të një bujrë. Po që gjeldëm? Po që bëldum, mullaj i Beratë. Se vetë të bëjë Karajajt, do shta e këtë gjuarim. U po që mudhës? Ullu, ullu. Me fendi, unë jemi njohur në kongres të manastirit. Për mbron të alfabetin Shqip me gërma turpë. Mirë ne që na solloj detyre në këto anë. Po zotrote, shka futur kësaj fushë në këtë qamet? Vatani e be u malë, që bëfsh pasha. Në më dheu, si e thonë sot. Mos je me delegatët e Beratit, mullaj efendi? Delegatët u nisi një ditë më parë. Po unë erdha të piqe me ty e të fjallosën për sëkëldinë e madhe që ka zënë vatanin tonë. E kam fjallën për serbët që murën brem Elbasanin, e për malazes që rëzuan Shkodrë. Për mbytet vatani, Ismail Bey. Kusht të tha se sërbët morën Elbasanin? Ndaj të gjove ti që malazes të pushtuan Shkodrën? Gjetë mua gjë rrugë si vini nga Elbasani, lafi sigur s'ki një. Nga ana tjetër, Greku ka zënë grykën e Vlorës me pamporët e luftës. Ka prerë kablën e telefonit që në lidhë me Evropën. E nëse s'ka zbritë sot, si thonë, nëse në jesa i e përpina dhe Vlorën. Qamet, Ismail Bey, qamet. Mirë, vatani. Mirë, ne. Ma bëj halal që të prura abere të këqia për mas. Kujtojnë se i dijen da herat në dhe më pranë të ditë keqë. Urdrin e Janinës, për e dijë. Ngrëve flitë i birëm, nuk jam për të këto mopetë. Këtheu të këne në Beratë, siguro kokën. Pastaj në daqë mërë Evropën. Daqë këtheu në Stambol, se Sultana Hazretleri nuk do të bëjë haram. Që më pandeti, efendi, buracak që të fshek kokënë, shkujton ti mërë gjak prishur, se do t'i lejnë mes të vudhës Shqiparin dhe Shqiptarët që kanë 500 vjetë që po derdhin gjak për këtë dit? Unë për të mirën tënde, Ismail Bey. Ku është e ka tërguar këtu të në këtesh nga vudhëshenjt? Vatani, vla. Vatani për ty së Shqipria. Po fundja, zë të bëjmë asha të rëqinë. Pa të sjetojmë tos. Mosaronis, sultanin e kemi dhe kalif. Dhe ti mos harro se feja shqiptarit është shqiptaria. Ismail Bey, kam frikë se ke marrë me i rysh këtë punë. Për moshën tonë ngutit të epërt nuk ka hi. E shoj që ka soli është e vogële nuk në mbëndë të tërë. Natën e mirë. Lërë qëto në ata që ikën, Ismail Bey. Ne plejtë të bëjmë mirë që ngutemi. Bëjmë mirë që e cim një qapë me këta të rinjë. Ja, unë dua dhe 4 vjetë mbush qindin.
Po tani që arrita ditën e lirisë, le të vdes. Tani, para se të bëjmë adetën e sofrës, kam edhe një dëshirë. Nuse, si dhe djalin këtu? Ti që po pak zonë vatanin, bëhu kumbar dhe në këtë vatër. Këta e gëzofshin Shqipërinë. U bëf të trim si s'ka nërbeu. Lumë të goja. As kush mos filloj pa urdhën të Ismail Qemalit? Selam. Që ka shtyrë në këto hotel Sira, o bim bashkë? Kërkoj Ismail Bey Vlorën. Unë jam. Kam urdhën nga krye komandanti Varilleku Tjaninës t'ju arrestoj. E t'ju qoj pranë shtabit u shtërisom. Urdhëroni. Ahere, zbato urdhërin, zoti komandant. Do të detyrohemi të përdorim forcët, Ismail Bey. Kur arrestuat Abdul Farasherin, nuk ishit kaq sjellshëm. E nuk i morët leje. Unë nuk e di si është arrestuar Abdul Farasherin, por ju urdhëroj të vini me mua. Po ja që s'më lënë trimet të vi edhe po doja unë. Shqiptarët se kanë zakon, ta shesin Shqiptarin. A ka Shqiptarën të aborin tënë? Unë nuk po pjesë për atar në utë që është bërgjaku ujë. Po për shqiptarët që kanë besë, shqiptarë, birë shqiptari. Unë jam shqiptarë. E taj me vendi! Ismail Bey, po të më pranoni, unë jam ushtarë ytë. Mirë se të vishë o birë, e jo vetëm ti. Po të gjithë ata që e ndjenë vetën ende shqiptarë, mirë se të vinë. Kush për vizë gargesti? Do pushkatohet për trati! Trati është sot mos shkosh mbas Ismail Bey Vlorës, bimba shefendi. Me emër të padishau, ju urdhëroj, prapësuni! Ismail Bey, juve nuk po më turproni mua, por për andorim, që i keni shërbyer aq vjetë dhe ju kanë dëruar si pak të tjerë. Deri se cilit në vend vetë, bimba shefendi. I bëj selam krye komandantit Tjaninës dhe i thuaj se Shqipëria, edhe po t'i arrestojnë Ismail Qemal, do t'a shpallë më vetësinë e saj. Duan apo s'duan armit tanë. Të rishe do të pa ardhë. Një punë e lënë për gjysën është më keqë se hiqi. Të lumëshin këmbët aki. Po nuk më prunë kam të mija, Ismail Bey. Po këta trima që e majtën kra, e regullun karosën e Ismail Qemalit. Janë të dërgumit të Lushqës, Firit e të Elbasanit. Mirë se erdhët, burra. Elbasani e ngriti flamurin, Ismail Bey. Dhe shpalli vetën të lirë. Këj është një sjarit i masë, lezër. Qif pash Elbasani ju dërgon të fale Ismail Bey. Dhe bashk me trimat e ti, ka dalë për siguruar rrugën të uaj deri në Vlorë.
Rrugën e paskemi të lirë, veç bashda në në pengoftë. Korça e pushtuar ka nisur sot Mjel Gramenën me delegatët Ismail Bey. Në munges të ti, për të përvajsuar, populli Korçës ka zgjedhur zotin Pandeli që ndodhet me ju. Burim e birim. Lunër është gati, Ismail Bey. Cili je ti, more burë? Selman vëlla, si të ka, mire? Mire, Smej. Të dhimo koka nga Himara. Gëzaj. E ti e fendi? Delegatët e di bërë servin që në mëngjes, po vendosën të presin këtu. Oj, më zotë. Delegatët e mirë ditës. Zotë Hysen Hoxha, delegatë me Gjero Kastra. Gëzaj. Jëllumë që në kambët, vëlezër. Po nga që mërje, kemi në i lajnë. Kapetan Muharrem Rushiti në njoftoj se delegatët me Demo e Minin janë nisur e vinë sonde. Mirë fort. Mislim pashën, ende në Vlorëkin. E the u qafën për një anin. Garnizoni është në duar tonë. Bukur. Vlorën e kemi të siguruar me njerës të armatosën nga të katrant. Jëllumët, tani të bëjemi erë e të sosim sa më parë në Vlorë. Duava, duava, duava tane të mija. Duava tane të mija. Do t'i marë se sështë të punë. Ora, Birin, sikur nuk më besohet. Shiko sa njerëz o bëmë. Sa tjere kanë mandjen e zemën këtu. Sa e sa tjere janë dhrarë gjatë 5 shekuve për të arritur këtë ditë. 500 vjetë ullë. 500 vjetë vetëmi. 500 vjetë luftë. Luftë për të ruajtur gjuhën e shpirtin e kombit. Nuk kom dërri dhe vetëm duar, mbase e kam nga pleqeria. Ti e më iri se ne aty. Buka e Shqipëris dhe kripa jonë, zotyn, tu bëv dita 1000. E gëzofshim Shqipërinë. Dhe shqesh i vajzave të Vlorës son. Si t'juen të majbi? Mariko me thua. Mariko? Sa her do të përkujtojt dita i flamurit,
Do të kujtohet edhe emri yt më i vit. Ismail Bey, Ismail Bey Qemali. Po ti Orbir. Jam Kosta, shpëndasi i postës. Zoti Ismail, udhëroni telegramet. Është gjithë Shqipëria aty. Edhe nga Misiri dhe nga Amerika kanë ardhur fluturuar. Nga kudo? Më rrofsh Orbir. Zoti Pandeli, ti ruani mirë, se do na qortoj historia pasaj. Elbasani lajmëron se i sa buletini i sa po kaloi shkumbinin. Buri Kosovës kërkon ta bëjmë me njëherë Shqipërin, e të mos presim. Dhe ne po e bëjmë. Ja ku e kemi sa buletinin edhe Kosovën. Shqipërin e kemi këtu të gjithë. Dhe politikën e saj të paqës, e të fqinësisë së mirë, me cilin do që do t'i tregoj miqësi, e vendosëm. Deri tani, Evropa nuk na i ka dhënë të drejtat tona. Traktati i Shën Stefanit na sakatosi. Mbledhja e Berlinit na qethi shumë vende në favor të shteteve të Ballkanike. Dhe tani së fundit, ordhirat e Gjavitëve e Turgutëve kujtuan se i shuan Shqiptarët. Kosovën dhe Malsin kull më kull i bombarduan dhe i përvluan. Vran pleqe plaka, gra dhe fëmi, kështu rënuan me durët e tyre dhe gjakosën pa mëshirë, Shqipërin martire. E kur plasi lufta balkanike, i pam se ku vanë, Gjavit e Turgut. Ushtrit e shteteve të Balkanit po i ndjekin pas. Por me këtë rast, ata duan të Balkanikët duan të coptojnë edhe Shqipërinë mes tyre. Fqinjët tanë nuk duhet të gënjen me lakmi. Se Shqiptari se duron robërin. Historie shekove të kaluar e dëshmon këtë të vërtet. Ky trual është abdeu ynë. Ne kemi gjuhën tonë, zakonet tonë, kulturën tonë. Ndaj sot të mbledhur në këtë kuvend të madh historik, ne shpallim para gjithë botës vullnetin e popullit tonë sovran. Zotë një Luish, ju lutem, këndojnë i vendimin dhe të vëmë se cili firmë. Në Vlonë, më 28 të vjeshtës e tretë, 1912. Pas fjalëve që tha Zotë i Kryetar, Ismail Qemal Beu, me të cila të regoj rrezikun e madhë, ku ndodhet sot Shqipëria, të gjithë delegatët me një za venduan që Shqipëria mësot të bëhet në vehte, e lirë dhe e mosvarme. Urdhërojmë, zotë Kaqori.
Vëllezër e motra, ditë e mi, do t'ju rëfej një të fsheh. Shokët e mi të udhës e të halëve, ata që janë këtu, e ata që si kemi pranë, të më fali. E rua një në zëmër këtë të fshet, jo për vete, po që t'ju atregoj një juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar, dhe jashtë më mundonte. A do t'arrinin valë t'angrinin plamurin në 28 nëntor? Ju do të pyesni gjëbëri 28-a, gjëbëri 30-a. Por vëllezër dhe motra shqiptar, në një ditë të tillë, në 28 nëntor, të motit 1423, Skënderbeu ngriti në kruaj flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! Vëllezër shqiptar, është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë. Gjeni. Zoti Kryeministër, në qytet po vjen sa boletini. Flamurin? Si urdhëron. Se na erdhe is, qofsh ka më mbarë, e paqin për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë.